terrorist, akuzon muslimani me kënë dhunuesit drejtave të tjerëve, akuzon muslimani me shkel ku Zoti ndalon, teksa i thotë se ditën e gjykimit do të llogaritesh për çdo gjë. Nuk guxon. Nuk e pranon logjika, nuk e pranon feja, nuk e pranon Allah, nuk e pranon Hazreti pejgamberi alayhi salatu wasalam, prandaj të kuptojmë e të reflektojmë në jetën tonë të përditshme, vëllezër dhe motra të nderuar. Dëgjoni me vëmendje këtë ngjarje shumë interesante nga praktika e sahabëve të pejgamberit tonë alayhi salatu wasalam. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, sahabiu i nderuar, na tregon se një ditë teksa po rrinin në prezencën e pejgamberit tonë alayhi salatu wasalam, zotëria i bijve të Ademit u përshëndrua paksa dhe i tha: tani do të hyj nga ajo derë një banor prej banorëve të xhennetit. Imagjinoni vetën tuaj në këtë mexhlis dhe t'ju thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se tash do të hapet dera, do të vijë një prej banorëve të xhennetit. Valla të rënqethet trup. Thotë të gjithë sahabët u përshëndruan nga dera. Se kush po vjen? Një burr i thjesht, me flokë të shkupurishur, e mjekrat e cilit pikonte ujë nga uji i abdesit, e shapkat e tij i mbante në të majtën. Me thjeshtësinë e tij hyri në xhami dhe selam dhe u ul diku. Thotë ne metëm të fasuar. Të nesërmen, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha të njëjtën gjë për herë të dytë. Tha tash do të shfaqet para jush një banor prej banorëve të xhennetit. Thotë për herë të dytë ishte i njëjti person, në të njëjtën formë, me të njëjtën thjeshtësi, erdhi na dha selam dhe u ul diku në një vend prej vendeve të xhamisë. Thotë ne metëm të befasuam. Ditën e tretë e njëjta ngjarje, e njëjta situatë, e njëjta dëshmi, saqë njëri prej sahabëve i befasuar nga fjala e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe me kuriozitetin e të riut, vendosi që ta ndiqte nga pas këtë zotëri dhe të kuptonte se çfarë kishte bërë, çfarë vepronte ky njeri, që kishte merituar këtë dëshmi të pejgamberit 3 ditë radhë. Ne po flasim për faktin se Islami është fe e paqes dhe e tolerancës, e fe e mirësisë, e fe e zemrës së pastër. Se një njeri që e ka zemrën e tij të pastër nuk mundet me prodhu dhunë, me prodhu errësirë në realitetet ku ai jeton dhe vepron. Thotë Abdullah ibn Amr ibn Asi radiallahu anhu, thotë ju vuna mrapa këtij personit dhe trokita derën e tij, i thash: o zotëri, kam pas një fërkim me babën tim dhe kam dëshirë të largohem paksa nga shtëpia. Pranon mi shtëpinë tënde? Le të justifikim. I tha bujro mirë se të vish. Dhe qëndroi 3 net, 3 ditë në shtëpinë e tij. Për të pa dhe për të vëzhguar se çfarë vepronte ky njeri, që kishte merituar këtë dëshmi të madhe të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Thotë dhe i kishte treguar shokëve të tij. Kishte fjetur 3 net në shtëpinë e zotërisë së përmendur dhe nuk e kishte parë të ngrihej atë falej natën, se mos e kishte fituar këtë dëshmi nga namazi i natës. Vetëm se kur i dilte xhumi, bënte dhikr dhe tekbire deri në momentin e namazit të sabahut. Bënte dhikr dhe tekbire deri në namazin e sabahut. Thotë dhe nuk e dëgjova të flas asnjëherë vetëm se fjalë të mira. Njeri i qetë, njeri i pastër, njeri i rregullt. Pastaj i vazhdon të tregon të thotë, dhe kur kaluan 3 netët dhe u habita nga e pakta e veprave të tij, por nuk kishte ndonjë të veçantë. I thash: o robi i Allahut, më lejo të them të vërtetën, nuk ka pas asnjë fërkim ndërmjet meje dhe babës tim, por si djalë i ri u bana kurioz se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e tha për zotin tënde 3 herë se do të shfaqet një banor prej banorëve të xhennetit dhe u shfaqet ti. Dhe si i ri pata dëshirë me ditë se çfarë vepron zotrote dhe pse e ke fituar këtë dëshmi të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ai zotëri i habitur i tha: unë nuk veproj asgjë më tepër se sa çfarë ke pa nga veprimet e cilat e mia. I tha: asgjë? I tha: jo, asgjë.
Thot Abdullah ibn Amri thotë e pash pak në zymtësi dhe thash, por ky tallet me mua. Unë rri 3 ditë 3 net duke e vëzhgu dhe duke e vështru. E zotëria e gjithësisë, Hazreti pejgamberi e dëshmon si njeri prej banorëve të xhenetit dhe ky nuk vepron asgjë të veçantë. Thotë dhe u largova i habitun prej këtij njeri. E teksa ecja, sahabiu i nderuar e thirrë dhe i tha: "O djalë, ndalu pak, ndalu. Asgjë përtej asaj që nuk veproj, përveç se nuk kam në zemrën time asnjë ndjenjë mashtrimi për ndonjërin prej muslimanëve, dhe nuk ja kam zili askujt në botë, për asnjë të mirë që ja ka dhënë Allahu i madhruar." 2 fjali. 2 fjali. Nuk mashtroj njëri e nuk i kam zili kujt asgjë. 2 fjali. Atëherë Abdullah ibn Amri thot e vështroven me vëmendje dhe teksa ai flisën qetësinë e tij i thash: "Kjo është ajo që të ka bërë ta mrish atë gradë të lartë për cilën dëshmonte Resulullahu sallallahu alaihi wasallam." A mundet ky që flet, e cili do për jush, e cili do për nesh, që lexojmë këta shembuj, shumë ma shumë se sa kaq, e që rrugëtojmë ditë pas dite me dhikret tonë duke thënë ja selam, ja selam, ja selam, duke përmendë emrin e Allahut, që është burimi i paqes dhe i mirësive. A mundemi ne me kënë e kundërta asaj për cilën po flasim? A mundet me kënë muslimani model i të zezës dhe i errësirës në realitetet e jetës së tij? Pasi mendoni se do të kishim bërrit sot në shekullin e 15 të kësaj thirrje të begatë e të shenjtë islame, o vëllezër, si kemi mërrit në këto 15 shekuj, duke përhapur dritën e dijes, e dritën e dashurisë së Zotit, e vlerat e paqes hyjnore gjithandej, si do të kishim mërrit deri këtu po të mos kishim kënë këta që jemi, njerëzit e paqes, e njerëzit e urave të komunikimit, e njerëzit e respektimit të kujdo, po për besimin e tij, po për racën e tij, po për gjuhën e tij, po për kulturën e tij, po për identitetin e tij, kush do qoftë. Pasi do të kishim mbrit këtu. Po të mos kishte thënë pejgamberi jon alayhi salatu wasalam atë ditë kur i xhakosur e i lënduar në vetveten e tij nga gurt dhe fyrjet dhe sharjet e banorëve të Taifit, teksa takohej me Xhibrilin dhe melekun e maleve, që i binin selamet e Zotit të gjithësisë dhe i thonin se në këto momente me vullnetin tënd e shkapesin, e vrasin, e shkatërrojmë atë popullin e Taifit. Pejgamberi buzëqeshte dhe thoshte: jo. Se ne nuk jemi të terrorit, se ne nuk jemi të dhunës, se ne nuk jemi të vrasjes, se ne nuk jemi të marrjes së jetëve, se ne nuk jemi të mallkimit. Se ne nuk jemi të mallkimit, por ne jemi, ashtu si thoshte zotëria e jon, se ndoshta o Zot fale popullin tim, se ndoshta, se nuk e din, se pas tyre ndoshta do të vinë njerëz që e madhërojnë Zotin e vetëm të gjithësisë. Këta jemi ne. Kjo është piknisja e jonë, kjo është besimi jonë, kjo është thirrja e shpirtit të gjithë secilit prej nesh. Të dashurit e mi, ky mesazh i mrekullueshëm, që na bën ne shqiptarëve musliman në perëndim, në vendin tonë, kudo që të jemi, po jo vetëm ne shqiptarëve, po cilin do prej muslimanëve të cilës do komsi në botë, të kuptojmë dhe të reflektojmë se ne mbartim në vetvete një amanet të madh dhe një mrekulli të jashtëzakonshme, Islamin tonë të pastër, të cilin e kemi për detyrë ta rrezatojmë e ta përkthejmë në çdo situatë dhe moment, sidomos para vëllezërve tanë që nuk e kanë pasur mirësinë e madhe hyjnore të njihen me fenë tonë islam. Sa raste ne na ndodh shpesh herë që në ligjëratat tona sjellim shembuj të disa orientalistëve, a disa perëndimorëve që janë bërë muslimanë, të cilët thonë se po të kisha pa me parë muslimanët, nuk kisha pa muslimanë, por pash lexova islamin u bana musliman. O vëllezër, këto mos a marrin për bazë. Kushdo që sheh muslimanin, zgjell rrugën e pastër të bindjes dhe nështrimit ndaj Allahut. Pavarësisht faktit të anarkisë që jetohet sot në botën islame.
Pavarësisht faktit se ne kemi devijuar, por origjina e jonë është tjetër kund. Origjina e jonë është ajo që i bën sot shumë njerëz në perëndim, në mbar botën, të shohin marrëdhëniet tona familjare me njëri tjetrin, të shohin komunikimin ton të pashtë me njëri tjetrin, të shohin shpirtin e madh bujar të gjithë secilit prej nesh, e të pyesin, por çfarë është kjo? Çfarë është kjo bindje? Çfarë është ky besim? Çfarë është kjo thirrje? E të gjejnë rrugën e Islamit dhe rrugën e udhëzimit të drejtë, dashurisë së Allahut dhe fesë së Tij. Kjo është e vërtetë. E kështu do të jetë gjithë secili prej nesh thirrës me veprën e tij, jo thirrës me fjalën e tij. Disa thrasin me fjalë, disa thrasin me vepra. Ne na baft Allahu prej atyre që thrasin me veprat e tyre. Prandaj, më lejoni që të sjell në vëmendjen tuaj një rast shumë të thjeshtë nga jeta e imamit tonë Ebu Hanife Nu'manit radhiyallahu anhu, të cilit një ditë prej ditëve një prej bashkëkohësve të tij, jo musliman, apo ndoshta edhe musliman, po jo i rregullt në bindjet dhe ekuilibrat e tij, ju drejtua duke i thënë ja kafir, o i pa fe, ja zindiq, o i shturën. I thoshte Ebu Hanifes, ja kafir, o qafir, o i pa fe, o i shturën. Dhe Hazreti imami i jon, Ebu Hanife Nu'mani, e vështronte dhe thoshte, Allahu të falt. Allahu të falt. Allahu din për mu të kundërtën e asaj që the për mu. Allahu din për ne të kundërtën e asaj që thuhet për ne, o vëllezër. Ekstremistët islam, radikalistët islam, terroristët islam, shukshu islam, gërgër islam, pasha Allahun, Allahu din të kundërtën e kësaj për ne. Prandaj duhet me jetu me dignitetin e islamit, e me krenarinë e islamit, krenarinë legjitime për cilën thotë në Kur'anin famëlar, walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Krenaria legjitime është për Allahun, për pejgamberin e tij dhe për mbar besimtarët. Duhet me jetu këtë, por në të njëjtën kohë duhet me ditë se në përballjen tonë me thyrjet, me sharjet, me ofendimet, me paragjykimin, me keq trajtimin e islamit tonë, ne duhet të mbartim